Rritja e çmimeve është ngadalësuar gjatë muajit dhjetor duke bërë që inflacioni të pësojë një rënje. Sipas të dhënave të fundit nga Instituti i Statistikave, bëhet me dije se inflacioni në muajin dhjetor shënoi 7.4% duke reflektuar një rënje krahasuar me muajin nëntor kur ishte 7.9%. E megjithatë, inflacioni vazhdon të godas familjet shqiptare. Shtrehu, gjithatë, çfarë do të marrësh? 4000 lekë baki levojt. Si e din? Se e dhe mjeshu, do bëha me pakis me pikatore. E, gjitha dhe ato, shdo dhe një dërët me ngritje, s'ka fajn e ato. Stratosferike, nuk kame me dorma, del me 5 lege këthe e shpi. Shtrejtimi më i madh vërehet në artikujt ushqimor, që këtë muaj u rritën me rreth 5%, por krahasuar me dhjetorin e vitit 2021, çmimet e këtij grupi janë 14.2% më të larta, por rritja e çmimeve është konstatuar në të gjitha grupet e marra në analizë, duke përfshirë dhe grupet e tjera si mobilimi i shtëpive, komunikimi, ndërsa qytetarët po paguajnë më shumë dhe për shërbimin arsimor, blerjen e veshjeve apo për argëtim. Ndërkohë transporti edhe pse ka parë një rritje të çmimeve edhe këtë periudhë, ka shfaqur një ngadalësim të çmimeve të karburanteve në vend, duke ndikuar kështu dhe ecurinë e inflacionit në dhjetor.